Gastor e simpatic este micu mai mir i chuen wenet, ni vajze nga Altai në Kin. Edikuar nga puna e tatit, kjo vajze kineze u lidh me Gastorët kur ishte vetëm 2 vjeçe dhe filloi të bashkonte dhe regjistronte jetën e përditshme të tyre. Pas diplomimit në universitet, Chuen Wen mori pjesë në themelimin e shoqatës rajonale për luajtjen e natyrës në Altai, dhe njësi mensat e kastorve dhe projektet e tjera të mirëqenjes publike për të mbrojtu kastoret. Pas vitesh, përpjekjesh të pandërblera, numri i këtyre kafshëve në mbrojtje kombëtare të kategorisë të parë u rrit 20%. Wen Wen u quajt si princesha e kastorve.